Prej vitesh në qendër të lagjes 18 shtatori tregëtohet qumësht nga shitës ambulant të cilët ekspozojnë prodhimet e tyre në bidona plastik në mes të shikut e të diellit. Qytetarët e Gjirokastrës, duke e cilësuar si një prodhim bio, i drejtohen shpesh këtij tregu informal, pa ditur rrezikun që përmban tregëtimin në rrugë. Këto prodhime që shiten nga banorët e fshatrave përreth nuk kontrollohen nga askush, pasi sipas AKU-s nuk janë të licencuara. Disa herë policia bashkiake si dhe AKU ka ndërhyrë duke bërë bllokimin e sekuestrimin e këtij produkti, por rezultatet nuk kanë qenë të mira, pasi një ditë më pas tregëtarët kanë vijuar aktivitetin e tyre. Beso Brahimi, drejtori i AKU-s, pohon se në prag të ardhjes së stinës së nxehtë të verës, ky institucion i është drejtuar me një shkresë zyrtare bashkisë së qytetit dhe institucionit të prefekturës për largimin e këtyre tregëtarëve dhe sistemimin e tyre në një tjetër ambient të përshtatshëm. Unë jam duke përgatitur një material duke i drejtuar prefekturës dhe pushtetit vendor për bashkëpunim për largimin e të gjithë tregtarëve ambulantë që tregtojnë produkte me risk të mesëm dhe me risk të lartë. Do të thotë produktet qumësht, produktet bulmetit, ndonjë peshk që në Gjirokastër nuk ka, me thënë drejtën, dhe ky është një shqetësim për të gjithë. Për mua, unë e konsideroj një turp që qyteti Gjirokastrës me një kulturë të tillë të shohi çdo ditë në mëngjes nga ora 6:30 e mëngjesit deri në orën 10 panair tregtimi qumësh me bidona plastik. Unë nuk dua të shfaqsohem sepse meqense nuk është një përgjegjësi e autoritetit kombëtar të ushqimit, por edhe si qytetar unë ju bëj thërje gjithë njerëzve që të heqim dorë nga ky lloj tregtimi. Unë do t'i kërkoj edhe kryetarës bashkisë përmjet policisë vendore, që këta tregëtar ambulant të largohen, të krijohen kushte, o t'i krijohen kushte nga bashkia për tregtimin, ose në të kundërt të ndërpritet shitja e qumështit veçanërisht, e qumështit në këtë periudhë. Të vetëdijshëm për rrezikun, disa prej qytetarëve të Gjirokastrës thonë se duhet të largohen të tilla aktivitete, të cilat mbi të gjitha janë të pakontrolluara. Ju blini qumësht në qendër? Jo, s'blej asnjëherë, blej në supermarket. Po pse? Pse nuk blini këtu tek ta? Pse s'u më pëlqen? Se është pa garantuar. Kaq. Duhet të shitet në rrugë? Jo. Asnjëherë, unë blej janë në rrugë edhe se blej më. Na i sjelli në shtëpi edhe në supermarket. Po këto tregtarët ambulant që shesin kështu në mes të rrugës, sipas mendimit tuaj, ndihen të sigurt konsumatorët? Në asnjë mënyrë. Po kjo punë vete vitesh është sot. Dhe nuk e di ç'bëhet. Pse t'jen? Dhe ata t'ken një vënd që të trektojnë, dhe ata duen të jetojnë. Jo, ja, nuk blej gjithmonë që mështë të supermarketit. Ndjeni të pasigur? Po, pa tjetër të pasigur ndjemi. Êshtë e normali që të shitet në mes të vëndë? Jo, duhet jo. Absolutisht nuk është i sigur, është krim kundra njerëzve, është gabim i madh, po këtu i thonë, ndalohet e s'ndalohet, ata drejt kanë drejt, se shesi s'ka ku ta shesi, të gjejnë mundin. E vërteta është ai pa analizë, pa gjë, pa si gjë. Da e hapen gjithë të sëmundi me vajzë. Ku ka sigurje? Qa sigurje mund të këtë bidonat? Më të dim nëse, mesë, vete, mesë. Ku ka sigurje? Po të ishën nga rruga në pak sëpse? Pa tjetër jo në rruga, po duhet të shqite në përduqane. Ka ishë bulmet, ushqim, që hanë përdiqë mjërzit. Ju ka të blimi? Po, këtu blimi, hemi zënë me një, marëm. Ja u sjellë në shtëpi apo i merrni këtu në? Po i sjellë, kemi porositur e bie, po bidonin tani blin me, ja shper bidon, merr bidon. Tu e blej. Po ndjeni të sigurt se ai rigjet ditën e tjera aty? Po sigurisht e ndjejmë shumë që marrim dhe në supermarket, marrim. Rall marrim këtu. Më shumë atje marrim. Se e dim që është më i mirë ai. Po duhet të ishin po edhe ata në halli. Një pjesë e madhe e qytetarëve të Gjirokastrës kanë lidhur kontrata me këta tregëtar ambulant, duke blerë produkte të konsumit të përditshëm si qumështi apo vezët e fshatit, pa marrë në konsiderat apelet e shpeshta të bëra për mos frekuentimin e këtyre tregjeve informale.